Ai ka gjithmonë mendimin e ti, idetë e tia, teoritë e ti të konspiracionit i quajmë ne, për ngjarje zhvillime që natyrisht i shohim të gjithë, por mënyra se si analizojmë besoj na ndryshon. Arianit Slamnikun e kam fjalën, për të e kam fjalën dhe e kemi në lidhje të drejtë për drejtë dhe duam ta pyesim se cilat janë idetë e ti për disa ngjarje apo qoftë edhe deklarata. Arianit, mirë se vjen. Mirë se gjeta Zerion. Jam kurioze, çfarë do na thuash për rritjen e temperaturave që besoj është një proces normal, që ndodh rëndom në të gjithë botën, kur vjen vera, temperaturat janë të larta. Por me sa më kanë thënë, ke disa ide të tua edhe për këtë. Po, është duke u sjellur tani kësë fundmi nga çështjet globaliste, një teori e cila ngrohjen e motit e ndërlidhin me lirimin e CO2-shit në hapsir nga kafshët, kryesisht nga kafshët e mëdha. Të dioksidit të karbonit. Kemi këtë, po, prandaj kemi këtë nxehtësi jo normale, në thonjë, që në fakt është normal. Që në fakt... dhe qëllimi final është që të i zhdukin fermat këta oligark që të vinë në dispozicion produktin e tyre të mishit artificial. Dhe ku më së leti dhe më së miri në Balkan, ku Nestle ka bërë edhe ka nisur para ca vitesh edhe fabrikën e parë të mishit artificial pikërisht në Serbi. Pra, po argumentojnë, nëse të kuptova drejt, po thua që po argumentohet rritja kaq e lartë e temperaturave me konsumimin e mishit të kafshëve. Jo, ata bile ta citoj pra Bill Gatesin, po? Thot se jashtësinjët e lopëve emitojnë dioksid karboni, CO2 në hapsir dhe kjo shkakton pastaj edhe ngrohjen globale. E kuptoj, pra... Konkretisht shumë mirë bërë që e citove. Dhe në këtë mënyrë thua, ata po përpiqen që të kryojnë një mish artificial, mish që është i konsumushën për njeriut. Ata s'po përpiqen më, sepse ata vetëm se kanë lansuar në treg. Si konkretisht në Australi, në Shëba, dhe në Holland më veç ka fillu, dhe në Britanit më dhe ka fillu veç mishi artificial të shqitet, kundrejt ati të natyrshëm, pra të lopëve apo të kafshve tjera. Si është i bërë, nga se është i bërë këmish, si kryohet këmish, mish artificial? Është nga teknologjia kimike, pra asgjë nuk ka natyrale në atë mish, të themi mish, sepse gjithçka mund të jetë mish jo, dhe aty ata e promovojnë se i kanë futur të gjitha edhe vitaminat edhe proteinat edhe albuminet e mishit që i përmban mishin natyral, por këta dëshirojnë që të konsumohet mishi artificial pasi që dëshirojnë që të imbyllin fermat e kafshëve në mbar botën. Dhe kjo ka fillu edhe në Shëba, në Holland, me të madhe... Dhe në Angli, me sa di, këtë doja të të pysja, në Angli qëfar ndodhë, sepse janë mbyllur disa fermat të lopëve, apo jo në Angli? Po, dhe në Britanit madhe. Po, këto janë krye qendrat me të cilat pastaj këta veç se thirën, i referohen këtyre mostrave apo shembujve që jem duke e bërë një të mirë në emën të qytetarve dhe në emën të globit. E kuptoj, po në Angli, me sa di, ato ferma që janë mbyllur, të pak në informacionet zyrtare që janë përcjell, janë mbyllur për shkak të virusit të shpendve. Tash, kjo është pjesa e dytë. Tash, kjo është pjesa e dytë. Pra, këta që thonë populli jonë, me një gurë dojnë me i godit dy zogjë. Pra në njërën anë të mbyllin fermat në emën të emitimit të CO2-shit, por tani së fundmi është që një virus i cili po e ka plon tani më veç botën, që është gripi i shpesve, virusi i shpesve, dhe aji po bartën nga shpes e egra, të cilat, kështu e kanë thonë dhe OBSH-ja,
që shpenës të egra po lahen në ujnë e pijes të kashve të mdha të lobve, dhe pastaj po e emitojnë virusin tek kafshët e mëdha që janë predispozues që të i bartin këta virus edhe tek njerëzit. Pra, një narrativ goxha e gjatë, po shumë e detajume dhe lehtë e besueshme. E kuptoj, tani, duhet kuptoj këtë vështrimin tënd se nuk besoj që nuk mendon që nuk ekziston gripi i shpendëve. Është një virus të cilin i cili na ka prekur vendet ndryshme të botës, edhe në Shqipëri ka patur një moment që janë goditur disa afërma caktuara. Pra, gripi i shpendëve, ajo që ka bën përshtypje është që Finlanda është shteti i parë që ka nisur vaksinimin e qytetarëve me vaksinën kundër këtij virusi. Pra, për herë të parë janë njerëzit që vaksinohen kundër këtij virusi. Kjo vërtet të bën përshtypje. Pra, regjisja dërgova këtë material, sepse Finlanda është shteti i parë që ka filluar veç vaksinimin e qytetarve të saj kundër këti virusi, virusi cili ende nuk dihet probabiliteti i vdekshmëris nga AI, por që për kundër këti virusi, Britania Madhe është prodhusja e parë e vaksinave për këtë virus. Pra, prap jemi të biologika si kur në COVID-19. Si mund të prodhohet një vaksin kaq shpejt pa e po probabilitetin e virusit në fjallë? Pra, mendon që është e qëllimshme për të vaksinuar popullsin? Gjithçka. Po me çfarë qëllimi, ky vaksinim? Kësa herë, ti nuk beson të kjo vaksin e kryuar shumë shpet, si që ndodhi në rastin e Covidit, po thua? Absolutisht, unë si kam besu as Covidit, as vaksinave Covid që u zbuluan më rënda natës, po aq më pak këti të dytit, sepse bota po shkon drejt digitalizimit dhe industrializimit dhe automatizimit edhe të ushimit edhe të jetës. Ne kemi shtetin e parë në Evropë, Hollandën, e cila i ka mbyllë më bankomatet. Dhe bankat nuk punojnë me orar të gjatë, me orar të shkurtër. Pra, jem duke shkuar edhe në rrugtimin e pagesave digitale. Zhvillimi teknologjisë do të bënte këtë gjë, besoj këtë e dim të gjithë. Sa më shumë avancon teknologjia, aq më pak punë fizike ka për njeriun, aq më të automatizuara proceset që deri dje ishin njerëzore. Këtu nuk besoj që ka ndonjë shkencë të madhe. Deri këtu jemi në rregull dhe unë jam me ju, ashtu është teoria, por çfarë ti bëjmë që në një moment të caktuar do t'i anulojnë edhe kartelat bankare dhe do të duhej të mikroqipohemi. Dhe ky mikroqipim pastaj i ka pasojat e veta, sepse këtu është qëllimi final. Pra thua, nuk do shkojmë më të marim lekët të bankomati me kartën e punës, le themi, apo kartën e bankës, por do t'i marim me qip, do fusim qipin dhe do marim parat. Kjo është finalja, sepse Arianitin në Gjilan, nëse është i pa dëgjueshëm, ndaj qeverisë dhe ndaj regulave të cilat do t'i caktojnë globalistët edhe më të ashpra se sa sot, atëherë mund do të më kufizot edhe rezja e veprimit të pagesave ku do të lëviz. Pra, nëse vendosin ata që Arian Islamniku si vjet nuk do të mund të shkoj në pushim në Durrës apo në Sarand, nuk do të mund t'i bëj pagesat. Dhe nuk do të mund të vi, as familja ime. Pra, një kontrol i plot, po thua. E kuptoj. Po, kontrol total. E qartë. Pra, ne është e rezikës. Ndjesin të ndërpresi, janë në 2 minutat e fundit të të pyes pak lidhur me situatën në Kosovë. Kemi një deklarat të Ministres Punëve të Jashtme Gërvala, Donika Gërvala, në një intervjist që ka dhënë për mediat kroate, ka folur për procesin e dialogu duke thënë që është në interesin e Serbisë që ta blokoj këtë proces. Nga ana tjetër, Wesley Clark, i generali NATO-s,
ka thënë se nëse ka një probleme në Ukrainë, mund të vi problemi edhe në Ballkanin Perëndimor. Se Serbia, sipas tij, është dora e Rusisë në Ballkanin Perëndimor dhe Serbia dhe Rusia imitojnë njëra tjetrën. Nga ana tjetër kemi kryetarin e Kuvendit Kosovës Konjufca që në një konferencë për mediat me homologën slovene foli për veprimet e destabilizuese të Serbisë dhe sipas tij ka informacione që një grup po përgatitet për një sulm të mundshëm. Tani, çfarë informacione ke ti për sa i përket situatës në Kosovë dhe në Ballkan? Këtu duhet vetëm ta citoj vetëm vetveten, pasi që jemi ndër të parët të cilët e kemi paralajmëru. Besa, nëse ju kujtohet, e kisha nderin të isha në studion e juaj aty bashkë me ju, ku kemi njoftu edhe kemi bërë paralajmërimin për këtë që po flitet sot edhe nga generali Wesley Clark, edhe nga ministria e jashtme e Republikës Kosovës, edhe nga kryeparlamentari, por edhe nga vetë kryeministri i Republikës Kosovës, zoti Albin Kurti. Pra është një teori të cilin e kem fol na 7-8 muaj më herët, e që tani po e flasin kërët më të lartë të shtetit të Kosovës. Pra po bëjtë realitet? Kjo, po nëse Arianit Slamnikut ose Arianitit edhe rejonës nuk i kam besuar qytetarët një teorie të tilë, tani çfarë ti themi kur fletë dhe generali Wesley Clark apo ministri e punëve të jashtme Republikës Kosovës. Tani vetëm unë jam ajo që bëj pyetje, teoritik e ti. Muaji tetor është muaji final ku gjithçka do të merë formë. Pra është një njoftim final i një muaji dhe një date që unë përmend. Çfarë ndodh në tetor? Muaji tetor. Në tetor ndodh vjeshta kosovare. Pra kemi një konflikt të armatosur, po thua. Kemi një luftë, zoja Jona, dhe ta kuptojnë troq qytetarët e Shqipërisë, sepse ende janë në klapi, mendojnë që është një tension, si kur para folësin, thëllën e patët, është një tension ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Qëfar t'i themi, ushtrisë serbe e cila u fut para 3 ditësh në Bosnjë e Hercegovinë, pa paralajmërim. Qëfar t'i themi, vrasjes prerjes në fyt të vllau të krye kuvendarit të Bosnjë dhe Hercegovinës në mes të Beogradit. Pra gjërat nuk janë, qëfar t'i themi, Banskas. Banska ishte tension apo ishte konflikt? Aversion terrorist nga një shtetë mërë në një shtetë. Ishte një sulmi mirë fillë. Okej, Arianin të edhi që koha televizivë nuk në lejon më shumë, por gjithësësi ne do kemi mundësi të flasim sërish deri në fund koriku të shojme dhe si do t'jenë gjarit, apo qofte dhe në shtatorë. Faleminderit shumë, Arianit. Faleminderit dhe juve që na keni ndjekur me njerë më pas, Mosaroni është rritransmetimi Pushime on Top dhe më pas edhe edicioni lajmeve, ne rikthemi nesër naturisht.